Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me kandidaten për qarkun e Durrësit, zonjën Merita Çela Dakoveli. Zonjët, Merita, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Pikë së pari, kush është Merita Çela Dakoveli? Për gjithë ata që ndoshta nuk ju njohin, megjithse shumica e dursakëve ju njohin. Unë kam lindur në qytetin e Fierit, në një familje qytetare të persekutuarish politik. Gjyshim nga babi është pushkatuar në vitin 44, në vitin 45 jemi shpronësuar, gjyshim nga nëna është arrestuar në vitin 51, është dënuar për arsye politike. Në vitin 66 familja ime është dëbuar nga qyteti, por ndërkohë që ato ishin të dëbuar, ime më lindi në Fier, do me thënë jo që familia ime jeton të ato vite në Fier. Më pas kemi jetuar në ndërmarin bujësore Gosës Kavajës, i matë punon të mekanik dhe i me ma, edhe pse të dy kishin baruar shkollën e mesme dhe me rezultate shumë të mira, të dy duke ardhur nga familje të persekutuara, nuk kishin të drejta të vazhdoni në arsimin e lartë, të dy ishin mekanik. Në vitin 78 i matë është arrestuar, është dënuar po në atë vit, dhe me thëmë bas 5 muaj shetusi, burg të cilin e ka bërë në spaç të Mirditës, është dënuar 9 vjet për agitacion e propagandë. Në vitin 91 me ardhjen e demokracisë, kam qënë ndër të parat studente nga shtresa e të përndjekurve politikë, sigurisht në bazë të meritokracisë të mesatares, që kam filluar fakultetin juridik ditën. Më pas kam filluar punë në këshillin e rrethit Durrës në tetor të vitit 94 në pozicionin e specialistes në sektorit juridik, përkohë që kam bërë veprimtari dytësore funksionale, si që ishe nën kryetare komisionit këthimit pronave, antare e këshillit regullimit territorit, nën kryetare komisionit konfesimit fizik, dhe tyrat të tjera, dhe me thënë në për komisione. Në vitin 2007 kam konkuruar në pozicionin e përgjegjësit të sektorit juridik në këshillin e qarku Durrës, pozicion të cilin e kam fituar dhe statusin. Në vitin 2015, me arsyetimin e ristrukturimit të institucionit, por që në fakt nuk ishte i tillë, jam liruar nga shërbimi civil, dhe po në atë moment që jam liruar, ma dje dy javë më parë, sepse tek ne dihet që gjërat në Shqipëri merren vesh për para se të ndodhin kur janë në palishmëri, hapa një zyrë avokatie dhe vazhdoj funksion në profesionin avokatit nga viti 2015, deri në këtë moment që flasim bashkë. Një CV e gjatë, zonja Dakoveli, do të thonë që ju e parashtruat këtu, a jeni kënaqur me pozicionin në lista nga në e partizë demokratike? E para jam e kënaqur me besimin që antarë të partizë demokratike që mund të kenë aty më shumë vite se sa unë mendoj që kam bërë detyrat të ndryshme në partinë demokratike, jam qasur asaj në vitin 2015, im shosh në vitet 90 dhe dy vajzat e mija po ashtu, sepse ndjehemi brënda familjes tonë biologjike, ashtu si që thash, vim nga shtresat për ndjekurve dhe nuk mund të ishim, nuk mund të kishim vënd tjetër përveç se aty. Jo duke menduar që kontributin qytetarës dhe kush duhet a japi vetëm në parti, për duke qënë që politikat bëhen në përmjet qeverisjeve dhe qeverisjet në zgjedhje shkojnë në përmjet partive, mendoj që prandaj vendim është aty. Do të falenderoja të gjithë demokratët që më besuan, sepse ashtu si dihet në këto zgjedhje, Partia Demokratike zgjodhi një formë të re të për zgjedhjes së kandidatëve për deputet, nëpërmjet për zgjedhjes nga strukturat, që ka qenë një formë më parshme, por në përmjet komisionit të seleksionimit të këtyre kandidatve, plotësimit të formularve dhe verifikimit të tyre, formulari cili ishte mjafti detajuar deri në të ardhurat që ti ke pasur, dhe me thënë njësoj si formularët edhe ma dje dhe më i detajuar se formulari dekriminalizimit, dhe sigurisht në fund me finalizimin me lista.
Për të ardhur tek përgjigja e pyetjes tuaj, pozicioni kodi rizgjedhor nuk ndan pra peshëm specifike të çdo kujt prej antarëve, nuk e përcakton nga pozicioni që ai ka në listë. Pesha specifike vjen nga votat që merr nga votat e drejtpërdrejta që merr nga populli. Një çik përshtjellim krijoi lista me ndryshimin nga emrat në numra, dhe kjo tregoj qartë që nuk ishte qëllimi i partisë në pushtet, s'kishte qenë asnjëherë për të hapur listat, madje e kundërta, sepse luftuan fort, e bën këtë për të përshtjelluar në fund dhe për të ngatruar popullin, e bën këtë sepse lista që ato kishin përballë nesh nuk ishte kaq konkurruese, apo e bën këtë për arsye të veta, sepse s'duan kurrë që lista të hapen dhe kandidatit të përballë ale direkt me zgjedhësit, kjo pastaj ngelet për të diskutuar. Dakor, dhe me thënë, unë ju pyta për pozicionin më në tuaj në listë, po për listën për jetësi, dhe me thënë, cili është opinion e juaj, është përdorur ajo meritokracia për të bërë këtë listë? Unë nuk duat të analizoj një për një, po do të marrë listën në tërsi. Pa tjetër, në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike për Durrësin, ka politikanë të vjetër që ka një statur të politikanit të mirëfillt, me një eksperiencë shumë të gjatë parlamentare, që i duhet listës, ashtu si që duhen dhe fytyra të reja, me të cilët përfaqësohem dhe personalisht, ka pedagog, ka është një vajzë nga Fushkruja, një vajzë mrekullueshme që ishte studente dhe ajo ka target grupin e vetë që përfaqëson, është zonja nga Kruja që përfaqëson gratë, një mësuese dhe një grua e mrekullueshme, që përfaqëson atë qytetaren dinjitoze të dalë nga strukturat, është një farmaciste, do me thënë sa i përket neve grave, ka analist të cilët ju i njifni ndoshta sepse takojni në për studio televizive. Lista është shumë e mirë dhe mendoj që është konkurusa, përveç arsyeve të tjera që mund tjenë shumë konkurusa në këto zgjedhja. Sa i përket listës përball, keni edhe kryeministrin Rama? Unë nuk e di, me gjithë se kryeministri në 8 vitet, si do mos në mandatin e dytë që deshi timonin, ka qënë mandatin i demagogjisë dhe i propagandës. Unë nuk di se me qëfar qëllimi vjen pranë popullit të Durrësit, sepse në fund të fundit, edhe pse themi që qeverisja lokale në Durrës ka dështuar dhe është qeverisja në mënyrën më të keqe, një qeverisje në mënyrën më të keqe që mund t'i ketë ardhur Durrësit, qeverisja lokale është përgjegjësi e drejt për drejt dhe kryeministrit, i cili i përkrahte, i cili i ka dhënë fond dhe ndërkohë që populli Durrësit i tundej toka nga tërmeti, as një buloni i veljerës nuk iku nga preventivi i fondeve të ardhura për këtë strukturë që do t'i marri frymën Durrësit, por jo vetën frymën, por i mori të gjitha fondet që duhet t'i shkonin qytetare dursak për shërbimet e veta. Ju takoni qytetare çdo ditë, mëse në kuadrët fushatës, qëfar i shqetëson qytetare të Durrësit? Unë kam takuar, ashtu e kam përqëndruar këtë, e kam darë në target grupet që unë përfaqësoj, fillimisht kam takuar intelektualet Durrësit me cilat më kam bashkuar etapat të ndryshme të jetës, intelektuale, qytetare, dhe me shumë integritet profesional dhe shoqëror. Të shqetësimin e tyre kanë që prindrit shqiptarë, po e thonë fëmijëve ikni, pra po bëjnë një gjë të panatyrshme për t'i thonë fëmijës ik, ndërkohë që ne fëmijën duhet ta kemi përpara syve, ta kemi këtu.
atë që shumë intelektual u flakën nga puna dhe kjo përveç se është një kosto sepse mungon shërbimi, duke munguar intelektuali, duke munguar ai administratori i përgjithshëm për ligjin që ti e flak nga puna, mungon dhe shërbimi që duhet të marri populli i Durrësit. Të tjera gjëra, të tjera shqetësime janë shërbimet që mungojnë në mënyrë tash ti ka filluar, do me thënë, në që janë, që është fushata, ka filluar të nga pastrojt në i plerë në atën, se të gjej makinën e plerave, apo të nga bëjt në i shërbimi vogël. Mjaftë të shofës që në diskurin e kryeministrit thuhet që do të ketë 24 orë ujë, pra jemi në vitin 2021 që pretendojmë të shkojmë në Europë, dhe ne ende nuk jemi në Europë, sepse na mungojnë shërbimet utilitare. Si është menaxhuar pjesa e tërmetit në Durrës? Nuk është klishe të them që është demagogji, duket si klishe, por në fakt nuk është klishe. Në praktik, u përdor si praktik që u dhanë në bas bonusit të qërave, u dhanë fonde për të gjithë banorët, që në fakt, dhe unë e shoh me shumë shqetësim se për atë banor që nuk ka pas asnjë gërvishje në shtëpi, kjo është në mënyrë të drejtë për drejtë një blerje vote, ndërsa për atë banorin tjetër që mund të jetë dëmshpërblyer me 2 milion lekë të vjetra, por që dëmi ka qenë 5 milion apo më shumë lekë të vjetra, aty ka shkuar laku në fyt. Thjesht është dhënë dëmshpërblimi për një pjesë dhe nuk është dhënë për një pjesë tjetër sepse është një listë e gjatë me shumë emra që në mënyrë selektive dhe sot që jemi në prag të zgjedhjes futen nëpër lista për në Këshillin Bashkiak. Ka qytetar Durrësak që kanë marrë këtë dëmshpërblim dhe që bashkia i ka hequr nga lista gjoja si që kanë hyrë brenda shtëpive, por nuk është bër asnjë lloj kontrolli për të parë nëse është ndërtuar dhe brenda normave të lejuara. Unë para disa ditësh na kanë ndaluar disa banorë të plazhit në zonën midis Apollonisë dhe të Utës, ishte një pallat, shkallët ishin të shkatruara komplet, parmakët nuk ekzistonin, shtëpit ishin vetëm karabina brënda, pra ndërtesa nga jashtë dukeshe me pak krisje, po brënda ishte si kur të ishim në luftën e Bosnjës, dhe aty jetonin fëmi, në për tulla, në për ato shkallët pa parmak, dhe me thënë që ishte rrezik për jetën, dhe bashkia i ka heqë bonusin e qeras, i ka dhënë këto bonusin e rindërtimit, dhe i quan të rindërtuar, ndërkohë që ajo s'është ndërtuar. Ke palatet të tjera, unë kam një palat që është blerë nga im kunat, për ka jetuar im e vjerë, dhe në atë palat është mrapa rrotës të kuqe, që do me thënë si emërtim topografik, si toponim i zonës së plazhit, dhe nuk është bërë asë një gjë për atë palat. Ashtu është, karakatin. Kush janë pritshmërit për Durrësin, si pas ju është zonja Dragoveli? E para është që duhet të ikin një herë e më parë këto që janë me demagogji dhe propagandë. Populli as nuk ushqehet, populli nuk merr shërbime, populli nuk merr atë shërbimin e duhur nëpër spitale, të cilat bojatisen, nuk merr shërbimin e duhur nëpër zyrat e shtetit, as nëpër mjetat e shërbimit online i Albania që në fund ka, që është për mua ekstra ligjor dhe që në fund ka qeverisjen që duhet, që e futet propaganda gjithandej. Pra, duhet të ikë një herë mirë për të larguar propagandën dhe për të ardhur më afër qytetarit me ndihma konkrete dhe me shërbime konkrete. Dhe pyetja e fundit, pse duhet ju votojnë ju, zonja Dragoveli? Unë kam targetuar një pjesë të disa target grupeve që mendoj që i përfaqësoj, që janë të përndjekurit politik, ish pronarët,
që Partia Demokratike ka bërë në programet e saj për këtë fushatë elektorale dhe për qeverisjen, dhe që unë besoj pa diskutim që do të qeverisi pas datës 26 të nëmpunzve të liruar nga shërbimi civil, të qytetarve të ndershëm që jetesën e tyre, rritjen e fëmijëve, shkollimin, edukimin, kulturimin e fëmijëve kanë mbështetur në të ardhurat nga puna intelektuale. Të gjithë këto target grupe, po dhe të tjerët që shohin tek unë atë njeriu që i përfaqësoj, atë njeriu që shohin për ditë, që takohen në autobus, që takohen në tregun fshatar, që takohen në një dyqan, që takohen në rrugë, të qytetarit të ndershëm, i kërkoj që të votojnë. Dhe ajo që do t'im shoja shumë nderuar, do t'ishte mos shisni votën. Vota është e drejta juaj, mos e shisni votën. Duke shitur votën, keni shitur shërbimet në 4 vite. Askush nuk do t'ju shërbej në 4 vite. Kontrata e ati politikani që sot blen votën të kjo, por që 4 vjet nuk ju erdi një dit në der, ju la të rrugën e prishur, ju la shpin të prishur, ju la plerat papastruar, apo nuk ju pret, ju mbyll derën, nuk ju hap telefonin, a i asnjëherë telefonit i s'do jeti hapur, asnjëherë zyra i s'do jeti hapur, sepse me ty e kam mbyllur kontratën që në momentin që jep lekët. Në Dërveli ishte kënaqësi që të kisha në studio. Kënaqësia është imja. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim me kandidatin për qargun e Durrësit, zonjën Merita Çela Dakoveli, e cila parashtroi pak a shumë platformën e saj për qytetin e Durrësit. Unë le të takim sërish në emision në ardhshëm, bashkë, natën e mirë.